Qendra e Informimit të Bashkimit Evropian Shkodër organizoi këtë të mërkurë aktivitetin ndërgjysues debati për mbrojtjen e fëmijëve nga Luna në kuadër të ditës ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Ky debat u nxit nga shfaqja e filmit Fajësht i Qiellit, i drejtuar nga Ariola Daja në kuadër të fushatës ndërgjysuese Unë mbroj fëmijët dhe festivalit të filmit Move 10 meter të ambasadës holandeze. Asistentja ujëse Shkodër Fiona Bashi tha se ky film synon të nxjerrë në pajë jo vetëm pasojat fizike dhe psikologjike që Luna ka tek fëmijët, por dhe pasojat që ajo i lë gjatë rritjes së tyre. Qëllimi i këtij aktiviteti është që ky film të nxjerrë në pajë jo vetëm pasojat fizike dhe psikologjike që Luna ka tek fëmijët, por dhe pasojat që ajo lë gjatë rritjes së tyre. Gjithashtu, pas shfaqjes së filmit do të jetë një diskutim me profesorët të organizatave gruaja të gruaja dhe gruaja në zhvillim, si dhe me psikolog mësues dhe nxënës të shkollave Salu Alidhi dhe Ndremjeta për të folur për identifikimin e zgjidhjeve konkrete të fëmijëve kundër Lunës ndaj tyre. Sot nxënësit pas disa takimeve që ne kemi bërë në kuadër të ditës universale të drejtave të fëmijëve dhe ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve, gjithashtu ka informim për këtë çështje lidhur me këtë çështje që ne mendojmë që informimi duhet bëhet që në gjenes për të minimizuar sadopak dhunën ndaj tyre. Filmi trajton temën e dhunës në familje dhe pasojat që ka tek rritja e tyre, ndërkohë të pranishëm ishin nxënës të shkollave të qytetit të Shkodrës.